صنفان من أمتي إذا صلحوا صلحت الأمة وإذا فسدوا فسدت الأمة. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام دي جروبا نيرز نميسين أمتي تم ستيه ست پر مرسون كتو ستيه نتمير كيت popoli ين تمير ست پريشن كتو دي كيت popoli پريشن. كان ثون يا رسول الله kush janë ato di grupa që si tjenë ato të mirë, këtë popli mirë kana, edhe si tjenë ato keqë, këtë popli keqë kana. Tha, el ulema u wal umara. Tha, dietarët edhe parsimi. Dietarët edhe parsimi. Këto di grupa, si tjenë burrat mirë, këtë popli janë regull. Si tjenë këto di grupa burrat dobet, këtë popli janë ashtë regullu. Shka ka thonë për ulemat Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, ka me arë një ko, se jeti zemanun ala ummeti. Ka me arë një ko ma volë. Nalë, ka poqë. Ka me arë një ko e ummetit tem. Ka thonë, ma'buduhum denani ruhum. Zot kanë me pas dinarin e vetë. Zot kanë me pas dinarin e vetë. Kibletuhum nisa uhum. Ka thonë, kible kanë me pas gratë e veta. Himemuhum butunuhum. Edhe dert më të madh kanë me pas barkun e vet. Këjt fuqit e vet a kanë me të koncentruun qito pun. Nuk folin që tërsen. Kush sa ka pare dhe sa ka fitu, lavdrohen me dinar. Këbletu hum nisa uhum. Edhe në këble i kanë grat. Kem te bo që këtë pun, po s'pe di shoqë që shka po thot. E du të me shku me vet pra. Plaka se di a ash razi, a sa ash razi. Du të me shku a gjeme. E tonë me dal me kalzu se jo. Dhe të kibletuhum, nisa uhum. A thonë, vahime muhum, butunuhum, edhe, qka kanë hongër sot? Qka kanë pas sot për ifta? Qka kanë pas sot për sifir? Shfar loje ushqime kanë hongër? Lafin e sofrës e bojnë. A thonë, së kur t'ju vene që ajo kohë bura? A thonë, shiraruhum, të më falni, shiraruhum, ulema uhum. Më të mëdhoj dëmtor të ati populli, djetar të ative. Shirarohum, ulema uhum. E thonë, njerëzit që sjellin ma shumë dame në atë popull, ulemate ati populli. E thonë, minhum kharajat il fitne, wa fihim ta ud. Prej ative kanë dalë fitnet prej djetarve, të ato kanë mu këthime i sëpramë. Këtë hadis, po që në i pëtë rastë dë njëherë, me spjegu ma gjanë, inshallah, e spjeguim. E ka përfundu me fjallën, fa inde idhin batnul ardi khairum min dhahriha. Në atë kohë, barku i tokës për njërin prej juve është më mirë se shpina e saj. Do të thotë më mirë a nër tokë tjetojsh në atë kohë se tjetojsh përmi tokë. Kanë thonë ja Rasul Allah, teri sa ka me shku puna largë? Ka thonë ka me shku puna qash largë? U me ti em ka mu prish qatë shumë. Sa që i ndershmi edhe në muzlia, muslimoni cili i donë regullat, kur të ka përceje ka vorrat, e shef vorrin e vlaut apo të nisho që të ngush që ka i nër tokë, e në alët paravorit ati thot me kanë tish në kanë vendan. Thot njërni prej gjemotit që kjo koshin qirpizotit halas pas ka ardhë. Mësu banë merak, me të di kom të i. Mësu banë merak, me të di kom të. Vesh më varët neve sinë sa në shofin. Me të di kom të. Gjemot, me dalë qika e njërni 18 veçare për shpije kur ka qefa jo. Edhe me ukthit e shpija kur ka qefa jo. Me nejtë edhe me folë dhe me hesë me ka ka qefa jo. Gjali munat më njërë. Edhe kur kush mës me gudzu gojen me qenë. Me qenë që si do njerë zë njofi shëriatin e Allahu Gjallë Gjallu hak. Edhe njofi sunetin e Muhammed A.S. hak. Edhe njofi natën e vorit edhe pyjtjet e rona që kanë mu bo hak. E din ditën e kiametit edhe rancita asaj dit e hak. Që do njerë me parë me qenë se kanë ratët unë aksi. As kishin qef me lipat në vend të ati qetrit me shkua gja. Qish jo, po neve jo. Ne qish jemi bona. Ne jemi bona si ato njerëzit që ka e ndrojnë kërrit ullën, ato qirakt. Kur kush s'ka drejta, kur ku i mi thonë ati pse e bo me ullë. Pse kejt janë bo gjithë ditën me ullë. Njoni a njerëz e ka fshin i balën, qetri a njerëz
e ka fshi hunën, njoni a njërës e ka fshi ftyrën. Kur kush s'po i thot kur ku i e bo viran? Gjash qira kejt janë bom hal, kur kush kur gjuj s'ka drejta mi thonë, kur gjo dirin mramje. Edhe ne kur ku kejve për në do këtë mirë, për shkak se në qiket shka jemi, jemi adaptu, jemi të knaqur. Nuk po prish punë natën e ditën e rënë pak para iftarit, me pa në televizor shka është marre, me bo me. Nuk po prish punë me është lusi televizorit me këshirën ta, shka i ndershmi është marre me kujtu vetë me veti. Po prish punë, 5 minuta para iftarit. Servim, e kanë servu tjerët, ne edhe jemi adaptu në ta, ne jemi me një zaman të keqë, ne jemi me një zaman shumë dëpët, atë shka ka folë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ne jemi me të dikom në ta, vetëm se qështu që jemi adaptu.